është një listë e gjatë të kompanive amerikane që kanë tërhequr reklamat e tyre nga Facebooku në mbështetje të një fushate që i tërheqë vërejtje gjigandit dhe medjave sociale se nuk ka bërsa duhet për të ndaluar gjuhën e urejtjes në platformat e ti. Grupet e të drejtave civile kanë mobilizuar korporatat fuqishme për t'i bërë presion Facebookut të marë masa konkrete për të blokuar gjuhën e urejtjes pas vdekjes e George Floydit dhe protestave kundë racizmit. Bisedimet e minutës fundit, midis drejtuesve ekzekutiv të kompanis dhe atyre të reklamave të martën, dështuan të ndalonin bojkotin. Burimet thonë se Facebooku nuk ofroj asnjol si të re se si do të zhjithë të problemin, duke për mundur thjesht njoftimet për shtyp gjë që zemëroj përfajsuesit e kompanive reklamuese që nuk besojnë se këto plane bëjnë sa duhet për të zhjidhur qështjen. Facebooku gjeneron 70 miliard dollar të ardhur në vit nga reklamat dhe rreth 1/4 e, e tyre vijnë nga kompani të mëdha si Unilever. Megjithatë, pjesa dërmuese të ardhurave të tij vijnë nga bizneset e vogla. Por publiciteti rreth politikave të tij për gjuhën e urrëties ka dëmtuar perceptimin dhe çmimin e aksioneve të kompanisë të premte në aksionet e Facebooku të ranë 8.3%, duke fshirë 56 miliard dolar të vlerës së kompanisë në treg. I mean, with worse. Facebooku është përballur me vështirësi më të mëdha me Cambridge Analytica dhe disa kriza të tjera por... që ka kaluar. Por mendoj se duke patur parasysh shqetësime rregullatore, kjo krizë ka ardhur me të vërtet në kohë të dhe mendoj se investitorët kanë filluar ta llogarisin këtë rrezik është një moment delikat për Zuckerbergun dhe Facebookun se si e trajtojnë këtë problem për të parë nëse kërë e zikë zjerohet. Duke ju përgjishë jurë kërkesave për më shumë veprime, Facebooku të djelen pranoj se ka më shumë pun për të bërë dhe po bashkohet me grupet e të drejtave civile dhe ekspertët për zhvilluar më shumë mjete për të luftuar gjuën e orejtjes. A i përmtoj se kompania do tjetë e rept në mos publikimin e postimeve ofenduse. No nuk ka përjashtim të lajmeve me përmbajtje që nxisin dhunën apo shtypin votën, edhe nëse një politikan ose zyrtar qeveritar e thot një gjë të tillë, nëse ne perceptojmë se përmbajtja mund të shojë në dhunë ose privon njerëzit nga e drejta e tyre për të votuar, ne do ta heqem atë postim, nuk ka rëndësi se kush e thot atë. Dhe në mënyrë të ngjashme nuk ka përjashtime për politikanët në ndonjë nga politikat që po njoftoj sot këtu here today. Facebooku tha se investimet e tij në inteligjencën artificiale i kanë lejuar kompanisë që të gjejë 90% të gjuhës së urrejtjes para se përdoruesit ta raportojnë atë. Bojkoti është intensifikuar duke përfshirë platforma të tjera të reklamimit digital, siç është Twitteri.